Teksa 28 shkurti është edhe afati fundit për qytetarët debitor të energjisë elektrike, për të lidhur kontrata dhe për të përfituar zbritje në masën 80% të kamat vonesave dhe pagesën me këste prej 25.000 lekësh. Zyrat e OSHE-s në disa rrethe të vendit po përballen me dyndje abonentësh debitor. Ky është fluksi qytetarëve në zyrat e OSHE-s sot në Lezhë. Fluksit në rritje nuk janë përgjigjur me shtim të sporteleve, ndërsa punonjësit nuk kanë pranuar të nisin punën për shkak të kësaj situate. Për qytetarët që vazhdojnë të presin në radhë, ankesat dhe kërkesat nuk kanë fund. Tash di jash që janë rrugave. Di kokra jash, herë shko drita, herë për këtë kompjutri, herë zbjerojnë 100 veta, 200, zot jeti këtu, një na dyrë shpyti. Hishi personelet kur janë në punë, kur nuk kanë punë. Kur kanë punë, pëse mos mi shto forcat? Kjo është korrupsion. Një milioner i mori në të shqitë kërën për botë, këm shqitë lopin, bërë me përkupore së të dhëtë përre. Pa ko më hëllë. Tu jo shtetit, ko sportele, ko numra, ko rral, ko regla, jo këtu si baktia, si janë stollë në. Pas një veprim nuk u kryet deri në momentin kur të gjithë qytetarët dolën jashtë ambienteve për të pritur që të hynë në radhë në sporteli të OSHE-s.